se do ishe ende në detyrën e prokurorit, do ta bëje dot? Do me thënë, ka hapësir juridikcion për të shkuar dhe për të bërë operacione europiane, në Vienë apo në Zvicër? Të do, atë jam duke. Komendë europiane e marrëdhënie, po i futen direkt sepse kishte edhe një parantezë, po po e thënë direkt për gjigjen tuaj. E lejon autoritetet gjyqësore, lejon autoritetet gjyqësore shqiptare që të kërkojnë kryerjen e veprimeve të caktuar në të gjitha vendet që janë anëtarë të kësaj komende të Evropës, dhe të marrin pjesë vetë ata atje. Sigur se kur un kam qenë prokuror, kur kemi qenë ne edhe kur janë, siç edhe sot, autoritetet gjyqësore të vendeve të Evropës, kur kërkojnë të kryerjen e veprimeve të caktuara hetimore në Shqipëri, vinë marrin pjesë vetë. Dhe gjykata shqiptare i autorizon për veç. Ne mund të shkojmë në po, atje duhet të thënë. Pra, ne duhet që prokurori, nëse po tani këtu është një raportim i gjithë institucioneve, bashkë me autoritetet e inteligjencës austriake, nëse ata i kanë identifikuar vendin ku ndodhen këto persona, prokurori shqiptar. Nuk besoj që është e fshehtë, sepse kanë takimet e pashëshme me autoritetet. Gjykatës kompetente në Vienë të vi, të bëj veprim konkret, të arrestoj, të kontrolloj, të jetë vetë prezent aty. Do të thënë që ti bëj veprimin, pastaj se sa do arrit të ta kërkojë aty. Vajtënden. Po pra, sikurse e bëjnë, pse po themi kemi rase... bërë në historinë e prokurorisë shqiptare, kemi bërë ne ndonjëherë veprime të tilla? Në veprime që të kemi marr pjesë ne në veprimet të kryer jashtë shkuar Shqipërisë. Atje ku dimë që është, kemi bërë. Po patjetër. Kanë qenë raste kam qenë unë në veprime të caktuara. Pa diskutim kemi bërë. Kur kemi kërkuar ekzekutimin, do të bëra publike. Po, çështja e vogla, çështja e rutinë, çështja nuk ka rëndësi në dhatë vogla. Jo, kuptoj, kuptoj. E njohim si praktik. Pa diskutim sepse konventa e marrëdhënies e konventa e Këshillit të Evropës, marrëdhënia institucionale e një këtë formë bashkëpunimi ndërkombëtar. Kthe e njëjtë konventa e Palermës, kuadrin e OKB-s. Pra, është forma normale tani e veprim e të marrëdhënies institucionale, bashkëveprim të sortit. Tani të them diçka pjesa në fillim. Ne mund të thashë e përsëritim mos sa përsëritim prapun, të treja të marrëveshje duhet si luks, më qite. Pse? Sepse ne jemi duke diskutuar Dubajin, që vërtet mund të ketë rëndësi, mund të ketë eksponent të krimit organizuar, mund të ketë eksponent të korrupsionit, sikur se mund të ketë në tërë bota, zbet fjalë, Dubaj është një qendër ku ka gjithë vendet, do të dënuar ose të kërkuar nga gjithë vendet e botës. Por, ne duhet të kthejmë sytë në ato vende, në ato shtete që kemi marrëdhënie institucionale, të cilat janë pjesë thelbësore bashkëpunimit tonë. Pra, mos përmend tash, ne kemi vende si Italia, Anglia, po themi, Holanda, çështë tjetër, Austria në këtë rast, të cilat na kanë refuzuar ose na refuzojnë ekstradime, pse? Që ne si kuptojmë tani, pse do t'i refuzoj një vend demokratik? Ka një shpjegim ku refuzohet ekstradimi? Do ta them, se kishte retorike, pyetem, po themi, pse do ta refuzoj një vend demokratik, një vend antar i Këshillit të Evropës, një vend tjetër demokratik që jemi ne, antar i Këshillit të Evropës, të ekstradojë një person, qoftë me sigurimi, të kërkuar me sigurimi ose dënuar.